Pa presionin e rezultatit, por me një emër të madh, Skënderbeu kërkon që edhe këtë sezon mos u jenë thjesht pjesëmarrës të Superligës, por të mbeten faktor përcaktues. Pasi siguruan kualifikimin për në turin tjetër të Kupës së Shqipërisë, Juliana Ahmataj kërcënon edhe Teutën, rivalin e parë në javën e parë të Superligës. Me një skuadër 100% të formatuar në çdo aspekt, Skënderbeu startoi sezonin e ri, duke siguruar një fitore minimale 1-0 për Balltomorit. Juliana Ahmataj i gëzohet faktit që ekipi më në fund u rikthye të luajë futboll. Shijon kualifikimin, por tashmë llogaritë bëhen ndryshe. Këtë të mërkur udhëtoi në transfer për Ball Teutës, një ndeshje e vështirë për Ahmatajin, por ekipi ka kohë që punon pikërisht për ndeshje të tilla. Është një ndeshje e parë e kampionatit që ne kemi kaq kohë që përgatitemi për këtë ndeshje dhe skuadra besoj që do shfaqet shumë herë më mirë, sepse do jetë një tjetër ndeshje, nuk është kjo ndeshja që kishim për Ball sot, sepse janë dy atmosfera të ndryshme, të luash një ndeshje jashtë dhe të luash një ndeshje brenda kur presionin për rezultatin e ke ti. Skuadra është e konsoliduar dhe por siç ju kam thënë, është një skuadër e re që në momentet e caktuara dhe shfaq oscilacione, që ne jemi të koshient për këtë, por do mundohemi të rregullojmë brenda ndeshjes këto gjëra. Teuta Skënderbeu do zhvillohet të mërkurën në stadiumin Niko Tovana në orën 16:45 minuta.